نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فلذلك الله جل جلاله يسيد دائما الزوج شوفشن بالبروفيت محمد صلى الله عليه وسلم لم يتيد السلطار دل السلطار شنديد ولا أصدر من جديد من جديد. فلذلك الله يسيد لغضيدة البرمودة أن يطاب الشمس في يسير مثل الله جل صوت نقبوط بصر الظنية الإسلام masë e përta vërruhe zonë është mirësia e të unë e mulljes të ndetjes të të vendër për me në të nërë zonë që të qëta. Dhe në sonë të kërë ndërën që së bashkë të tri në një orë që të ndërruar, cilë është profesor asistent në fakultetin e shëriatë në Medinë, dhe që është për i hoxhallarëve të vjetër, cilët janë marrë nga vetën që është kohë të rrëshme, dhe është njësitit dhe vërgatit për Zotën që të gjithanë që në tri së bashkën dhe fësotëve, dhe e të mbajnë një ligjeratë në formën e një ligjeratë e cila do tjetë me ne një që allë të baka në të nërë të bukur Gjumani. Ta bëja. Me mirë të gjemat, të përpiqet të ngrihet niveli i tij dhe
الجهاز التسجيلات هو عشان بيحاول ستيرة بيكون ستيرة بيحاول ستيرة نمية تتبتين بشكل دو كمان دور سا تدجين بشكل سي او بانا تيرة دوبي شفنا توي اخونا يزو تيتر زا اقوم امرنسيش مالش شبه سنتاري مسلمان دجون ni ligjerat, ni mësim, ni përkujtim të Allahut të mëndëruar, ta di se këtë gjë nuk humbet tek Allahu të mëndëruar, ta di se ai është në një mezhlis të hajrit, në një mezhlis në një vend pra për përmendet Allahu, ku ata thonë e thonë anëtyt, bëjnë dua për të, dhe jo vetë ata të cilët janë drejtuar vetëm për për këtë mësim, për të ligjerat, ose edhe i personi cili i ka dalë një punë, apo pret një shok, edhe i ka shpërbimin që i shkatën të fejësat, se dhe në një hadith të ti, ata njërës të gjithë janë në shqirë në Allah, dhe asë njëri nuk mund të dalë se prej kësa një shqirës, edhe pëse njëri nuk ka shqirën të tjerë. Unë para disa kohë, në verë, kam bajt një fjallim, apo kam pas një ligjerat të shkurtër, dhe aqë ligjerat e kam filluar me i porosi të cilën do të përmës për sëri, edhepse atë që janë majnë nëmë, mund të shohen si diska e për sëritme, apo dhe ligjerat në simet. Përmonde, është një temë cila përmonde gjithmonë. Forse është shumë e nevojshme dhe kjo ka të bëjë me dije. Duke ardhur si vizitorë në Shqipëri dhe se shumë një ilë, duke ardhur vrej gjithmonë që ka një shkutja apo një interesim, përse jo i masë që mos të temë interesim, për marrjen e dijes. Dhe e kuptoj që atë që njëtë kanë halë, kanë punë, por se bëhet fjallë për njërës që nuk i kanë to, për njërës që cilët e kanë kohën e një. Ako më më tepër, kur mësime të këtë i kanë në ditët të cektuar, ku njëriju mund të programoj kohën e ti në mënyrë që këtë ditë, apo të ditë ditët për që mësime, pas më nuk i di ditët të fix, nëse nuk ka mësit e gjitha ditët, që ofte dhe një e një arë, a i të rezekoj kohën, që të gjëjë të qëka. Dhe mos më ndojë se këto gjare ka të gjuar shumë herë kësë ka në bojë. Sepse një për djetarë, kërë kam pyëtë, kërë kam pyëtë për djen, ka thonë njeri u është djetarë për derisari mësonë. Dhe në momentin që e lë se me ndonë se ka mësuar, atëhera e është i pa ditur, apo fjallë pa për me rëndë, është i një rëndë, për s'ka ditë. A dhe njeri u nuk duhet të lodhet, apo të largohet nga përkujtimi nga Allahut, sepse jemi njerëz dhe kemi nevojë. Sa do i fuqishëm të jetë, sa do të lehtësh vetë, apo të dëgjosh vetë, ke nevojë. Sepse besimi i njeriu do të psohet, vjetër psohet, dhe ka nevojë që ky besim të forcohet, të rritet, dhe vetë njeriu ka nevojë të karikohet. Dhe janë mësimet, janë këshillat, janë ligjëratat, të cilat e bëjnë këtë gjë. Dhe nuk është e hiqur pra që besimtari ta mbasi kohën, duke ndërtuar të rrugë, apo duke ndërtuar në vende jo të hiqme, apo edhe vende që mund të rrihet, ndërkohë që në përgjami ka mësime, ka ligjëratat, dhe ai rri nuk përfiton as nga kjo botë, pra nuk merret me diçka që përfiton, dhe as në botë, as në botë tjetër. Ndaj Daud Meri radhiyallahu anhu, kur
parle de personnes qui viennent de corps, une personne sans enfant, et qu'à faire la tissu masque, c'est. Et qu'à passer pour plus de méditation et de rire, et si nous profitons à s'intégrer, à s'intégrer, pour se rire. Ndai, se propicia me dizes, se curta e denuncia, está escutando. Ndai, alhamdulillah, se denuncia e erra. Me projamite, como se me caligerava, até propicia me está escutando. Se você é meio, só com que tu me dir, nesser, não te engajou. Nesser, não se não como se. Até, të angazhohet në momente që ka mundësi në mënyrë që ku të vi koha, ku a i nuk ka mundësi të vazhdoj se vatër e ti e të qenj nuk në pjesën për të mësime të i tëra. Që që shkara në hadith, a i personët pra që shkara në hadith në profetit së më basën e sëllëm, se nëse njeri u udhëton apo së muret, ati i shkruan ato vepra të njërë që i ka kryer, ku ka qënë në vëndin e ti dhe ku ka qënë i shëndosh fisikisht. Pra, Allah i më të ruar, shpërblen shumë, por se ku jemi ne, që t'i japim diçka. Pra, është rëndësishme që ne t'i japim. Pasaj shpërblimin e ka Allah i më të ruar, ndaj dhe profetit sër Allah a.s. Në një prej adhurimeve që e sadekaja, ndihmesa, ka përmonë që jebë sadeka qofte në gjysën burna, pra burnat e arabisë, që janë shumë fokja, nuk e mundësi me dhënë shumë njërë në gjysën burna. Pse? Se që te ka bavë i më nëruar, kjo vërë shumë në madhe. Ndaj pra të përpishemi, të japim ato mundësi që pa e obliguar njeriu në tepër se qëka mundësi. Dhe këta e themë sepse shumë herë dhe gjejmë ankesa të të alarmë që nuk përgatitën, nuk mësën e mirë, të tjera, tjera. Për kritika të gjithë janë të fëshishë, të gjithë kanë mundësi, dhe gjejmë e kolajtë është në kritikuar. Nuk përpon shumë filozofi. Pra të zojnë njërë nuk por se, a i kritikojnë vete tonë, kjo për ashe e pyte që përbohat. Dhe është me mështë ditë një me njërim, i cili gjithmonë meret me të tjerë dhe haron vete në ti. Pra, në nëso gjithë, dhe gjëmë si kur të bëhet shumë, si kur të bëhet shumë, si kur të bëhet shumë, si kur të bëhet shumë. Në regullë, të gjithë do shajnë nga portë të kështu është e njëra, por se ti nuk e bënë, unë se bëjë, edhe se bënë një kështë të bëjë. Do të finë në një nga qërë kështë të bëjë? Ne të bëjë. Dhe nësë se nuk e bëjë ne, atër kemi frikë se futëmi në në jetë në kërën nërë, po Allah në të ruar të drejtojët duke thonë, e nëse ju nuk e kërën një të gjërë, nuk e qonë e në jetë në tonë, atërë Allah në nëndëruar, bje një popë të jetër. Pra ne jemi atat të cilët, kemi nevojë për Allah në nëndëruar, ndaj të përpishemi, të punoj, të shohim punën dhe të lëmë fjallët, të lëmë kritikat, por se aty ku shohim një gabim, të përpishemi, ta regulojmë, dhe nëse në e të mundësia që ne të apojmë në të, kjo është më e njëra. A nëse nuk tjeve të mundësia, nuk tjeve të fëmita, pra mund të përgatitës një për fëmita të tu, i cili të marrë këtë rrugë të kajri, rrugë e cila është për rrugë më të njëra, të mësoj të përgatitë dhe të dali njësër, një hoqë, apo me e sput pak një teologi njërë, ku njërëzit, të përfitojnë për ti. Temën për të finë që a nënduar të kise sot,
çfarë të drejte, ose çfarë duhet të kërkojë fëmija për me, kush janë të drejtë dhe fëmijës në e me, i ka thamë në mërë, rëdhe më manhu, të drejtë dhe fëmijës është që ti, ti zjerë dhe shati në në ti, pra ti apërësia dhe shati në në e ti, ti vendosësh ati emër të mirë dhe ti mësosh ati pra. Pra, aja e drejtë, e fëmijës, ndaj prindë të ti, ka përmonë me në dhe Allah, në të fjallë të ti, janë tre zjera. Pra, me i zjera në nëmë, e cila e për shokja, jote. Me i vendosë emër të mirë, dhe me i mësuar ati Kurani. Pra, kështu kuptohet, mësimi Kurani, thotë pra që është mësimi i fesë dhe përgatitja e tij nga ana fetare. Martesa, pra tema që do të flisësh për martesën, pasi ajo është një prej gjërave kryesore në jetën e njeriu, qoftë në jetën e tij në këtë dynja, qoftë dhe për jetën e tij në botën tjetër. Sepse ai pra personi do të zgjidhë bashkëshortën e tij që do të jetojë në këtë dynjë, dhe nëse do të jetë mirë, ky apo ai nëse do të jetë të mirë të dy, do të jetojnë përsëri në botën tjetër. Dhe Islami ka dhënë një rëndësi shumë të veçantë martesës. Për të vetë në arsye, sepse një martesë e shëndosh, do të thotë një familje shëndosh. Do të thotë një shëfërije shëndosh. Do të thotë breza të shëndosh. Dhe një martesë jo e shëndosh, do të thotë familje jo e rregullt, shëfërije jo e rregullt, breza jo të rregullt. Akoma më tepër, në kohët ku jetojmë, ku realiteti i ambientit ku na rrethon është akoma më i vështirë. Njerëzit të cilët punojnë për të shkatruar familjet janë të shumtë me dëshirën e tyre apo dhe pa dëshirën e tyre. Pra me qëllim të mirë prej tyre apo me qëllim të keq. Ajo që na intereson më është se ka shumë të cilët nuk e dëshirojnë që të krijohen familje të shëndoshme. Dhe me këtë rast të e të përmonë se një histori që i ka ndodhë një prej profesorëve të mi, i cili ka punuar të në Shqipëri, dhe kanë qenë në një takim me shqiptarët e jo që drejtare, të cilat punojnë, dhe kur ka përmonë të ky, se shqiptarët për e punonë, pasi që drejtore që shëgjate, në nëzisnin dhe ndihmonin qiftet e reja, pra ndihmonin me një shumë financiarë qiftet e reja, u që ditën se si ju e bërë një këtë gjithë. Pse ju duhet në nëzisnin, të rinjë të martonë. Pra ju duhet të gjithë një ata që të shirojnë jetër. Pra me gjuhën në tyre dhe jo me gjuhën e një mësëmën. Pra shikni se si pra, shëqatë që ndoshta punojnë në vëndë tonë dhe ndihmojnë njerëzit. Ata pra që ditën se si Islami i nëzit të rinjë që të matohat. Në rregull, nëse zot martohet, në ku do shkojnë? Përgjigje të të ne, s'ka nevojë për shumë më pra, të të realiteti që në fund, vërtet që është i hidhur. Gjithashtu, martesa është një natyrshmëri që Allahu e ka bërë tek njeriu, ku njeriu ka nevojë për martesë. Ndaj, nëse njeri do të largohet nga
nato în șmăria, atera i do të bjerë në gëdim. Sa do i mirë, sa do i fëqishin të mirë. Sepse Allah më kërruar, është ai cili e ka kryuar një rion, dhe është ai cili e njef një rion në mirë se së të shumë. Për të arsye, ka zbrit dhe Kurani më kërruar, ka të gurë profetit, profetet dhe në fund profetit Muhammed a.s. që t'i mësoj njërzit dhe gjithashtu ata njërës të cilët e kanë luftuar në tesën ose e kanë refuzuar atë dhe kanë kaluar në të vijim. Dhe po të shohim në histori që në shumë raste që në shëqëri është përhapur imoraliteti si shkak sepse është bërë, është ndaluar në tesa. Dhe një shembull të vogël që ndoshta kemi dëgjuar, kemi përjetuar në vendet tona, që është ka qenë në disa tarikate që njihen pas tarikate të fesë islame, edhe pse islami nuk ka tarikate, pra tarikate në islam ka një, pra tarikate nuk kanë rrugë. Në islam një tarikate, kjo është rruga e profetit sallallahu alajhi wasallam, rruga e Kuranit dhe sunetit. Dhe çdo tarikat tjetër, pra çdo rrugë tjetër, ajo është rruga e shejtanit. Ti thua tarikat islamik, thua tarikat jo islamik, së shumë nuk është shumë e rëndësishme në thelb, edhe pse njerëzit i mashtron me emërtime, ose e rëndësishme është realitetin sa. Pra vrejt që njerëzit cilët e kanë pas haram në martuar, e kanë pas në ndaluar në martuar, kanë ndodhë dhe të tyre, shumë gjëra të cilat nuk mund t'i bënte një njeri i thjeshtë në shoqëri, jo një njeri që pretendon se ai i shkëpën Zotit, shërben njerëzimi. Për çfarë arsye? Sepse ata bën haram, diçka që Allah më kryuar e bën haram. Dhe shembuj ka plot, që është baba dhe të cilës në tonë, apo në disa raste, murgë të cilës në tonë, pra, dhe gjonë shumë, nështë edhe shikonë shumë, se që ndonë. Ndoshta nisja e kësaj gjëje mund të jetë e sinqertë. Sepse tendenca për refuzimin e martesës, ka qenë edhe te disa prej shokëve të profetit sallallahu alajhi wasallam. Por se profeti sallallahu alajhi wasallam i ka ndaluar. Ndaj thot një prej shokëve të profetit sallallahu alajhi wasallam, kërkuam tek profeti sallallahu alajhi wasallam që por se i tërguar e Allah në në ndaloj këtë që. Sepse ndosha në njëherë njëri u kur harin në vetëtën e ti dhe mendon shumë për botën tjetër dhe nuk kufizohet nga dhja fetare, i duke të mërdeshe e diçka e kësaj bote, diçka e cila e lërgon atë nga Allah, dhe thotë më mirë, po mere dhe se më adhuri, por se sa dhe të mbajtë të dhe, të mbajtë në kodë shkurtë dhe pasaj dhe të këthejtë në originalitetin të ti, sepse një riu sa to i fuqishëm tje, nuk e të të nga origina, nga natërshmëria që e ka kryuar Allah. Pra, pa të shikuar në fut në sinceritetin, apo në dëshirën që mund këtë, këj person i cili e bon këtë gjithë. Ndaj pra dhe të vejtë së nëmohën se dhe i ndaloj sahabët të dërgohet të i nga më tesa. Dhe tërgohet në një hadit se disa shokë të profetit së nëmohën a një sëllën, shkuan të profetit së nëmohën a një sëllën, tek shpia e profetit së nëmohën a një sëllën, dhe pyetën për shokën e ti se qëfar adhurim ka dhonë profetit sallallahu alaihi wasallam.
Dhe kur dhe gjuën, e than sekretit të qka e papër. Ndaj dhe njeri për e tyre tha, unë do të falem ti të nga. Pra nuk do të fletë marë. Kurse, profetit sa më vazhën, që farë bënte? Fale dhe flite. Kurse ne që farë bëjmë, fletë. Gjithashtu, e pyetën për agjërimin e profetit. Lënë dhe e panë që ishte një qka, e vogën për ata, pra. Dhe, tha njëri për tyre që unë do të agjëroj, ditë për ditë për gjithë kohën do të agjëroj dhe nuk do të aqenë agjërimin asë njëherë. Kurse së njëri profetit sa më nësë njësires, agjërojt në nëve Ramazani, dhe agjërojnë ditë të tjera të cilat janë nga së njëri profetit sa më nësires. Qysh janë disa ditë të saktora në ditë, si ditë Arafatit, ditë Ashurës, tre ditë në mujë, e hana e në tja. Dhe kjo, sepse jo gjithë njerëzit janë njësoj. Pra ka njerëzit cilët kanë prire për agjërim dhe u hapët dera që ata të agjërojnë shumë ditë. Ka njerëzit cilët nuk kanë shumë prire, atërë mund të agjërojnë qëpë dhe tre herë në muaj. Pra përvecë e agjërimit. Dhe i treti, tha që mund të të martohen. Atërë për profetit sa ose dhe më të thyrë në shtëpizit dhe dëgjojnë, se qëfar të këshin të në këta tre persona, kur mblodhe njërëzit, njërëzit u foli dhe u tha, se unë falin dhe të agjëroj dhe eqëm dhe martohen. Pra du të them që tendenca për në tërgur nga martesa, ka qënë dhe të disa prej sahabëve, pra gjithmonë nuk e u nisur nga qëllimi i mirë, nga njëti i mirë. Por se a qëllimi i mirë gjithmonë është arsye, jo, pra, sepse njeri do të rritet për punën e ti. Dhe kërkohet për ti që përpara se të bëjë një vepër, të pyesë një tjerë sahabë. Dhe jo, të veproj dhe pasi të kemë bëruar pun, shkon të hoqë e këtë mirë zhidhje. Shka që të më bëjë hoqë ati? Se pra të s'ka zhidhje, se aje ka në tërë gjana taj shumë, sa që jo një hoqë, për shumë hoqë e lëharë në të jarë në zhidhje. Pra kërësim që jarë në zhidhje, do më tëmë që ta këthejnë ati më ka qënë, që që zhidhje ka, pra ku finë të Allah o fije. Gjithashtu profetit sallallahu alaihi wasallam një hadith të tij thotë, një fjalë të tij thotë, ai i cili ka mundësi të martohet dhe nuk martohet, ai nuk është prej meje, pra nuk është prej rrugës time. Gjithashtu profetit sallallahu alaihi wasallam në një hadith thotë, o ju të rinj, kush ka mundësi të martohet, pra ka mundësi financiare, atjerë e të martohet, se ajo është në mburoj për të. Êshtë, pra martesa, është në mburoj për të. E nëse nuk ka mundësi të martohet, atëherë, le të agjëroj, sepse agjërimi është në mburoj për shikimin të ti, dhe në mburoj për të nga imoralitet. Dhe mundësia financiare, ajo që kuptojnë disa njerëz, nuk mund të harrihet në njerë. Me pritë mundësin, nuk mund të harrihet në njerë. Se ka njerëz që kuptojnë mundësi financiare, që i të ketë shpi, të ketë makinë, të ketë punë, të ketë rogë të mirë. E, nëse e pritë të gjë, atër ndosha kur të plaket, mund t'i vijë mundësi. Ka që në vjenë në parë, po ka që kur të plaket në të vijë kjo mundësi, dhe atëherë, s'ka për që fatë në matohet në ma prasë, sepse ka rrë koha që duhet në valkuar të sotë, sepse po vjenë mundi. Gjithashtu, pra, martesa është në interes të shëgjërisë. Pra,
famë në fillim, që martesa është natyrshmëri e njeriu, gjithashtu ajo është në interes të shoqërisë. Dhe kjo për shumë arsye. Pra arsye të para është, sepse pa martesë nuk mund të ketë vazhdim të njerëzimit. Ndaj Allah i mëkruar në ajetin e parë të surës Nisa, që e dëgjoni gjithmonë në ligjëratat e ditës gjumë, sidomos te gjemia juaj, ku hoxha mashallah nuk falëron asnjëherë. Ku Allah i mëkruar thotë, o ju njerëz, ne u kemi krijuar ju prej një vete, që është Ademi alayhis salam, prej ti i krijuar bashkëshortën, cila është Havaja, dhe për këtyre dyve, rodhën njerëzit, për këtyre dyve, ushtuan njerëzit. Dhe kjo gjë nuk mund të arrijet dhe se me martesë. Ndaj dhe, për të shihni, në shumë vende ku njerëzit janë larguar nga martesa, apo nëse martohen, kanë frikë nga fëmijët, shteti i nxit ata që të bëjnë kalamajt. Pra i paguan që të bëjnë kalamajt, pra ha të nuk bëjnë. Pse se kanë nevojë për rinj? Pse nëse një çift do të bëjë një fëmijë, atëherë i bie që të përgjysmohet. Dhe fatkesish, pra në të njëjtën kohë, në ato vende të cilat janë që nxitet, nxitet pra martesa dhe fëmijë, janë që të njëjtat shoqata që burojnë nga ato vende, në vendet muslimane, i nxisin njerëzit që mos të martohen, ose të abandonojnë martesën, se ndoshta mos më martuar. Pravë, ose që të abandonojnë martesën, dhe gjithashtu i qëmë që i nëzinsin njerëzit që mos të linsin fëmijë. Pra, një pak dhe dy shumë, ose profeti sallallahu alaihi wasallam thotë, shtohuni, pra, sepse unë do të krenoha në ditën e gjykimit në përputi. Dhe kush ka lexuar apo ka dëgjuar vrem shumë raste ku me anë të mjek që përdojnë se janë mjek për mjek apo të tjere nuk përdojnë në disa vëndë të sektora, disa loj i lache të cilat ndalojnë gratë të ngele që të zane apo inzisin gratë që ato të dëshkojnë apo inzisin gratë që të ambullin në mitrën dhe mos të lodhen më tepër. Të ruajnë prapë, të ruajnë fizikun, të ruajnë trupin. Dhe fatkeqësisht, shumë prej këtyre gjërave që aplikohen, ose që nxiten në vendet muslimane, në vendet jo muslimane nuk i gjen. Dhe kush vret dhe në ato vëndë të cilët ka pas probleme, martesa e herët dhe fëmijët e shumë, ka qenë një nga problemet më të mëdhaj që kanë hasë kushtuesit e atyre vëndëve. Dhe në shumë raste, janë krijuar apo janë sajruar dhe lufta për të zvogëluar popullsinë, pasi ajo popullsi nuk është në përputhje me interesat e tyre. Se shtu e mira e dytë të shëqërisë është se që ruhet nga moralet e ullëta. Që që përmonga për në të di, njërim e ka të domëzosh me martesën dhe nëse nuk do të gjej në haval, atër do të përpishe të gjej këtë gjej në karmë. Dhe njërim i cili harrim të kryoj lidhje i jashtë martesore, atëherë kjo do tjetë një problem për të shëqëri, pasi kjo njëri nësohet
me pa përgjegjësi, mësohet metali, mësohet me jo vlerësimin e njeriu që ka vëllë, por se me abuzimin dhe shpuzimin dhe të tjerë. E nëse mësohet me të gjë, e ka të qëfirë që të mësohet me përgjegjësi. Gjithashtu, martesa e rrënë në shoqërim nga sëmundjet. Dhe, që që prajnë, disa sëmundje, shkatu i këtyre është të njërë të janë nërgurë në martesa. Që që sida, apo sëmundje të tjera, të cilat janë të përhapur në shoqërim, dhe, e vetë me arsye është të njërë të janë nërgurë nga udhëzimet e Allahut, në cili i udhëzon i urdhëron njerëzit që ata të marrë. Interesi i katërt i shoqërisë është se njeriu gjen anësën dhe rehatin e tij në martesë. Ndaj dhe Allahu i Madhëruar e ka bërë këtë një prej mbrojtjeve, një prej argumenteve të tij ku Allah i Madhëruar përmend surën Rum dhe prej argumenteve është se Allah i Madhëruar krijoi prej jush bashkëshortet tuaja në mënyrë që ju të qetësoheni dhe këto pra vrejë qartë në këtë ajet kuranor se martesa është qetësi për njeriu. Gjithashtu, në të në martesë njëriu, gjenë qëtësi, rahatin, dhe ndajnë përgjësit. Pra, bashkëshorti është përgjësë për punën, dhe bashkëshorti është përgjësë që t'i krijojë bashkëshortit të ti, qëtësi, rregullin në familjen e ti, në shoqëri. Dhe nëse do tjetë një mirë kuptim, një bashkëpunim disë qiftit, atëherë do të nëndohet një familje shëndosh, dhe atëherë do të gurojë, do të dalin për tyre, fëmijë të rregullt, fëmijë të edukuar, të cilët do të marrin përsipër, do të mbajnë në supën e tyre, ngritjen e shoqërisë rregullt. Ndaj e profetit sallallahu alaihi wasallam thot në një hadith se dynjaja, pra jeta e botë, është kënaqësi më e mirë dhe kënaqësia më e mirë në të është gruaja e devotshme. Gjithashtu në një hadith tjetër profetit sallallahu alaihi wasallam e cilëson gruën e devotshme e cila është ajo kërëmbat, kur buri i vetë e urdhëron atë ajo i bindet, dhe kur a i shikon të ajo kënaqë të kësaj, dhe kur a i mungon nuk është prezent, ajo ruan derin e ti dhe ruan familjen e ti. Thank you.
sono stato anche perché si sta contando le tue cose, però io sono un'erce che mi ha tendenza a pensare che per quello che vuol dire da avuto di la gelatina forse la pulita non si assume non si assume per il fatto che forse tutto che è molto pura se tutto che se non si mi rinvito di prendere un passo questo per quello che dice non pulita tutta gente con il momento attuale da passare che è pulita tutto un passo non lo sento forse a custi cresor në përcaktimi e pashore së është ajo të të bukur dhe pasaj së karën që të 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 edhe pse ajo është një pjesë forse nuk është pjesa kresor dhe i pjesë pjesa në kresor në martesë në zjetin e pashortes apo pashortit është feja. Dhe, kur të në feja, nuk kam për qëllim, feja është kuptohet shumë herë, që, ose të gjojmë shumë herë, është gjerë i mirë, më shëllohë, shumë gjemi, falë sa parë, e të tjerë. Ja, nuk është dhe se kjo. Është feja, pra, mardhënit që du të ketë ky njeri me Zotin e ti, me Allahun e dhuruar, sepse si pasoj, do të kuroj dhe marrëdhënie të drejta me bashkëshortin e ti. Se ai person i cili nuk ka marrëdhënie të rregullta me Allahun e dhuruar, është vështirë që të ketë marrëdhënie të rregullta me bashkëshortin e ti. Ndaj, profeti sallallahu alaihi wasallam kur ka përmendur shkaqet, arsyet që përmendën që martohen njerëzit, pra apo ato gjëra që njerëzit kërkojnë tek bashkëshortet e tyre, ka përmendur katër gjëra dhe i ka udhëzuar besimtarët që t'i vonë si fes. Thotë pra profeti sallallahu alaihi wasallam, që martohet, njerëzit martohet me një grua, për katër gjëra, pra kërkon që t'i jetë ajo, katër gjëra, të cilat janë, pra, këto katër gjëra janë, pasuria e saj, familja e saj, pra që të ketë familje me taban, me rënë të dikon, bukuria e saj dhe feja e saj, pra pasuria, familja, bukuria dhe feja, katër gjëra. Dhe në përgjësi njërë që përmartonë, kërkojnë, këto katër gjëra. Kush që ma i që është pagi farëpër, që o tjerë për përëza, kërkon, që të tjeni një burë që të jeshtë rektarë, është i pasër, që a tësë. A i djallë që ndoshë është pagi farëpër, të të gjallë për në vjeti së të një gozë, që s'ka pëla, dhe të përfitoj për isaj. Pra, ka për një, prej tyre që i vërë nësi familjes. Pra që dimi kërësor tyre është të mërëtot në familje, e cila është familje me taban, apo familje e shëndosh, ka prej tyre që i vërë nësi bukuris, ka prej tyre që i vërë nësi fest, ka prej tyre që i vërë nësi më të e përseri, 2, 3, apo 4, gjerë. Dhe thotë profeti sallallahu alaihi wasallam në fund të hadithit, ndaj zgjidh vërën si fes. Sepse feja, morali i saj është me të cilën do jetosh. Të gjitha të tjera do të ikin, do të kalojnë. Pra sado e pasur të jetë, nëse nuk është morali, nuk të vjenë e pasurit. Sa do e bukur tjetë, nëse nuk është morali, atër nuk të vjenë e bukurit, e asë e fërë. Por se, prekëtëronda, me i përën si fejës dhe morali të sajë. Kjo nuk të thotë që mos me i përën si në vërë të tjera,
Ja, por se kush është kushti kryesor. Pra gjëja e kryesore. Pra gjëja e kryesore do të jetë feja dhe morali i bashkëpunës. Ndaj profeti sallallahu alaihi wasallam u drejtohet prindërve apo përgjegjësve të vajzave dhe u thotë nëse vjen një person, pra vjen dhe kërkon gocën tuaj një person i cili kafe, kamera, pra ju përqenjë të këtë person, thene ti, moralin e ti, atëherë përgjimi kërkesës e ti, ose për ndryshe, do të jetë një fitne dhe pra sprovë, do të kryon sprova dhe shkatëri i zjerë. Mund të thoi në nëmë të cekë o këri sa omohë o vërë, së dhe të një drejtuar prindër dhe në një drejtuar gosës. Djerë pra që në fenë islame, prindi ka përgjësi për gosën e ti, për fëmijën e ti, pra mund tjetë gosa, mund tjetë motra, mund tjetë mbesa, e të tjerë, pra varet se kushë shpërgjës, dhe është ai i cili duhet pa tjetër të jemi dakord për këtë martesë, ose për ndryshe, ajo martesë nuk është e saktë. Ndaj dhe profeti sallallahu alajhi wasallam i ka vënë si test, edhe pse morali është pjesë e testit, pra morali nuk del karakteri i personit, nuk del nga devotshmëria, nga feja. Porse e ka theksuar këtu, se të në martesë, nuk morali është akoma më e rëndësishme. Pra një shok, që ndoshta do të bësh me të një udhtim, apo që ke një kolegë pune, dhe morali ti është shumë e rëndësishme. Atëherë si do të jesh me bashkëshortet, me të cilën pra do të kalosh vite të tëra, atëherë nëse nuk ka morali, ose do të bësh durim, ose do të ndahesh dhe ndarja ka pasojat e saj ka probleme e saj. Gjithashtu gjëja e dytë që njeriu duhet i bërë rëndësi kur sjell bashkëshortin e tij është origjina e saj, familja e saj. Pra dëgjon shumë herë që nuk është e rëndësishme se si e ka familjen, e rëndësishme është të jetë goca e mirë. Është vërtet, goca është kryesore, është baza, apo djali është kryesore. Por se jeta është e shkurtër dhe e gjatë. Pra në të jeta që është vite. Nuk e di njëri së më të tesi, por se janë vite të rejtëtor të kalojnë. Dhe personi do të ketë të bëjë me familjen, njërë të e grusë, apo në njërë të burit. Gjithashtu, gjë kërësore në të është se gjitho fëmi merë trashton nga prindit të ti cilësi, që ofte nga prindit, apo nga të afmi të ti. Dhe në përgjësi, pra të nuk është diqka, diqka fikse, po se në përgjësi, a i djallë, apo ajo gocë e cila ka ardhë me një familje, me ndërë me një familje e dejë, ka shumë nësi që dhe këtë të tjetë kështu, apo dhe këtë djallë të ndjekë e rrugën tyre. E nëse vjen nga një familje, jo e ti, atëherë, kam nësi që ajo të marë i prej atyre si ndoshta në mënyrën se si e ndërtuar jeta, në kohët e fundit ku secili interesohet për veten e vet, nuk intereson njëri tjetër, ndoshta nuk e vren shumë të gjë. Por sa ai person i cili do të ndërtojë marrëdhënie të shëndosha me familjen e bashkëshortit apo bashkëshortes së tij, do ta shohë se kjo është shumë e nevojshme. Pra është diçka
to do it, to yet Gjithmon brënda mundësive, që jetën, dhe gjithmon njeriu, kur i jetën mundësia të zjedhë, atër të përpiqet të zjedhë më të mirë. E nëse nuk i jetën mundësia, pra gjëna që nuk i ka në dorë, atër të përpiqet të ambjendohet në atë gjë që ka. Por se besoj se martesa është një diçka që njeriu mund ta zjedhë, pra jo në të cilin, por se ai është i cili e zgjedh atë. Gjithashtu, një prej cilësive, cilësia e tretë, që preferohet, dhe jo se është obligim, por se preferohet, si origjin, në përgjithësi, edhe pse në rastet e caktuara, ndoshta preferohet ose është më e fuqishme diçka tjetër, është që personi të martohet me gocë, pra me gocë cila është e vjetër. Këtë e kërkon dhe vetë njeriu, por se dhe profeti sallallahu alajhi wasallam ka nxitur që njeriu të martohet me një gocë të tillë. Tregohet se profeti sallallahu alajhi wasallam ka qenë të kthyer nga një luftë në një betejë dhe i tha Jahirit radhiyallahu anhu, pra një prej shokëve të tij, a je martuar? Po, i tha, jenë martuar. I tha profeti sallallahu alajhi wasallam, a ke marrë të vjetër apo ke marrë gruan? I thot, jo, i dërguari i Allahut, ka marrë gruan. Pra, një femër e cila ka qenë e martuar më parë, i tha profeti sallallahu alajhi wasallam, pse nuk morë e vjetër, sepse me ato pra mund, pra ka arë në hadith, mund të luje me të dhe e të luje me ty. Se, sepse, kur i thonë pra, si të shumë e parë, nuk ka. Dhe profetis të vëcëllet, i ka orientuar njërës të që të të pra që që e vrej në hadithin e Gjabir, për të vëllu, por se Gjabir, për të vëllu, i ta orientuar në babu, ti e di që baba i, baba i është pranë në luftën e Uhudit dhe kalon 7 muaj. Dhe ndaj unë nuk ishte dëshirë që të bjeja aty të fusja në familjen time një gocë tjetër, pra një shoqe të tyre. Ose dëshirohet që të bjeja në familje një grua e cila të kujtës. Atëherë për të njësës, në pranë të njësë. Ose, vëzër të nuk të tëtë, që njeriu, pra është kusht, jo, ka shumë gjëra që ndikojnë në famën të tjera, por se nëse është mundësia, kjo është akoma më e mirë, akoma më e preferuar nga vetë njeriu, dhe gjithashtu alhamdulillah, kur të gjë e gjën dhe në anën fetare, por se nuk diskutohet për që është përmënda, ka shumë rastan të cilat, e caktoni pra, apo e bërë njëri ju, ta caktoni se kush është më e mirë për të. Kjo si pas të rrëtanëve që a i ka në familjën e ti. Dhe cilësia e katërt dhe e pa preferuar në kohët moderne, është që njëri ju të martohet me një femër e cila e lidhë shumë të mirë. Thash që pa preferume në kohë të sotë, se që i ju e qitë e jetojnë, pra, dhe të që i shikojnë, ku që që përmënda në filim, një pak e dy fëmishëm, ku se profetë sa në kohë të sele, kanë gjitë besimtari që e të martohet me grua e cila e një që në fëmishëm. Në bëjnë në kërë i pyëtë, në mirë si të mërë
ليش كنت البروفيت صلى الله عليه وسلم بيفضل يقول الله وندوع مي فان اتسيلا كابوزي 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 نشوشري بورسة نوكليت إذا البروفيت صلى الله عليه وسلم ما سيكون برامو ndani ta pasajë këtu ja pasrit të tani në një profeti sallallahu alaihi wasallam të profetit në fatin e tij dhe pastaj shkoi për herë të tretë sepse si duket e kishte hyrë në zëmë pra të thonë të marrë të tretë dhe i tha profeti sallallahu alaihi wasallam për herë të tretë martohuni me gratë që lindin shumë sepse unë do të prenohem ditën e gjykimit me do të prenohet me popullin e tij i cili është në shumë. Dhe fatkeqësisht kjo cilësia e fundit pra që nga cilësi që luftohet më tepër që luftohet më tepër në kohën sonë dhe vjen në epitete që dhe njerëzit të krijojnë një lloj urrejtje pra. A i që ka shumë fëmi, ka të nga madhë. Tema që i dëgjëm shumë në shqytëri, së mërdet nga jetëta. Pra si e si që këtën njësit të largohen nga një praktik profetike që në ka udhëzuar në të profeti Alevi Selam. Për të nësye dhe vrejnë pra shumë programe që njënë të programe të ose planifikimi familjar, apo dhe ndalimi i fëmijëve, ku dietarët kanë bërë shumë studime për tyre dhe kanë thirrë studime dhe fetva në lidhje me këto tema. Dhe kjo për të vetëm arsye, sepse shkimi i fëmijëve është një qëllim fetar, por se këtu apo jo, duhet të cekë se shumë herë merren shembull prej njerëzve që kanë shumë fëmijë dhe i kanë dhënë rrugë. Pra, nuk i kanë rëndësi, gjendën në lagje, nëse ka fëmijë të cilët është që në lagje, një fëmijë dhe filani. Dhe arsye ku është, ka shumë fëmijë. Pra, pse gjithmonë gjendat duhet të kurohen, jo në rrugën e tyre, por se kurohen duke mbyllur buritë. Pra që do të kurohen, ku është difekti, kurohen. Pra difekti nuk është e fëmijë dhe shumë. Sëpse në një herë, fëmijë dhe papër të jetë problemë. Atëherë të kurohen edukatën. Pra të kurohen që të ta prindër, jo vetë se të mësojnë një sënet, e të jënë shumë sënet. Ose të jënë shumë obligime. Se në njerë të njerë që bërë një sënet, edhe të shumë sënete, akoma më keq kur lë shumë obligime. Pra, e gjenë në njëherë njeriu, fito me për një sunet i profetit sallallahu alajhi wasallam, për shembull, në falë në saf të parë, edhe gritet me dy apo tre persona sepse i ngushton më shumë, sa e gjithë namazin edhe shqetëson. Ndaj, kurimi i gjërave, duhet bëhet ku është problemi. Por se, nuk u intereson që të kurohet problemi, por se u intereson që të mbyllet kjo buk, atër gjithmonë ngrihen hipoteza se fëmijët e shumë janë problem për familje, janë problem për edukimin e tyre. Dhe prej, në shumë shembuj, dhe një histori se fëmijët e shumë e që në krenari për familje dhe jo burim për vete, që ose që në burim i sire për familje të tyre. Da jo vlezër, rinër të ndërruar, të përpiqemi të jetojmë si musliman, të përpiqemi të praktikojmë kuzime fetare, sepse në atë moment do të gjejmë mirësin, do të gjejmë familje në shëndosh, do të gjejmë vetë tona dhe do të përfitojmë në këtë botë dhe në botën tjetër.
Championship Store. Fu shëndjet e stonë, të ndërtoj ashtu që që e dëshiron Allah më dërruar, dhe jo ashtu që në i ka që i fine. Por se ashtu që sot profetit sa të sëllë e në hadith, se ashtu për ju shë nuk beson, dhe risa dëshira e ti të pasoj profetit sa të sëllë. Pra të pasoj atë që ka prurë profetit sa të sëllë e në hadith.